Pas Kurtit në atë që e ka dhënë në intervistën e fundit ose të parë në vitin 2026, ai mund t'i garantoj kandidatës për president ose presidente 57 numrat vet, 57 deputet të lëvizjes vetëvendosje. Po ashtu zoti Kurti mund t'i garantoj. Vetëvendosjes disa janë të guxo, që janë dikun 98 ose po sipas deklaratave edhe 8 deputetëve të listës guxo, edhe ata janë pro sepse është një vijë që i udhëheq dhe i dirigjon zoti Kurti. Po ashtu zoti Kurti mund t'ia garantoj presidentes edhe dikon 7 ose 8 deputet të minoriteteve jo serbe, ndërsa nuk mund t'i garantoj deputet tjerë të partive opozitore. Prandaj do t'ia lënë në dorë zonjës Osmani, që ajo t'i mbledh dikon 13 ose 14 deputet për të bërë numrin e mjaftueshëm prej 80 deputetëve me qëndru në sallë. Vjus Osmani të nevojitin me qëndru në sallë, ndërsa i nevojitin në rondin e tretë 61 vota që t'jetë president. Unë mendoj që është shumë vështirë me këta deputet që janë brenda, duke besu që deputetet e Partisë Demokratike nuk do t'japin asnjë votë kandidatës për presidente për të rizgjedhur zonja Osmani, po ashtu edhe disa deputet tjerë me cilët me disa dhe vetë kam bisedu, kam pas biseda kafesh, të cilët nuk e votojnë fare kandidatën për presidente për të rizgjedhur, po ashtu edhe disa deputet me të cilët prap kam pi kafe dhe kam nejt të AKs të cilët prap nuk do ta votojnë zotin presidente. Prandaj është zër në qoftë se s'do të ketë marrëveshje politike me subjekteve politike. Dhe siç e pam në intervistën e zotit Kurti, ku thotë si pika e parë është konstituimi i kuvendit, pika e dytë është zgjedhja e qeverisë, pika e tretë është buxheti dhe marrëveshja ndërkombëtare dhe në fund pika e katërt është zgjedhja e presidentit. Këto punë do të zgjidhen para se të bisedohet për presidentin. Zoti Kurti, unë po besoj që sot ajo është taku me presidenten, por sigurisht që i ka thonë që këto vota dhe këta deputet i ke pas teje, për ti sigurisht edhe 13 ose 14 deputet tjerë. Prandaj unë esha shumë vështirë zgjedhjen e presidentes Osmani edhe për një mandat, në qoftë se s'do të ketë marrëveshje politike, qoftë me PDK-n, qoftë me vetëvendosje.